Tifozë dhe golat i japin hijeshi futbolit. Por, atraktiv janë edhe portierët, që ndonëse janë në hije të atmosferës dhe pjesës ofenzive, kontribuojnë në suksesin ekipeve të tyre. Kjo ndodhi edhe javë më parë në derbin Gjilani-Drita, ku portieri kësaj të fundit, Florian Smakiqi, shpëtoi intelektualet në disa raste, duke mbajtur portën e pamposhtur. Mendoj që është nënvlerësohet për aq sa ka përgjegjësi, sa i ndihmon e skuadrës, krahas futbollistëve, një sulmuese cilësor, domethënë gjithnjë është portieri jetë nën hije, qoftë nga klubi, qoftë nga opinioni, nga gjithë. Krahas Makiqit, ish portieri një orë kosovar, Kushtrim Ushica, vlerëson edhe paraqitjet e Enea Koliqit të Ballkanit, Elier Avdyllit të Llapit dhe Kenan Haxhi Hamzës të Dukagjinit. Por, si pas ti, nivelin më të lartë ka Prishtina, pasi transferoj në fillim të javës Altin Gjokajn nga Drenica, ndërsa në ekip ka dhe Arditnikën e Agron Koljajn. Nëse Prishtina ka për qëllim të imbajt të tre portierët, atëre dhe tjetë gara vështirë, por në një garë të vështirë edhe dalin edhe portierët e mirë, dalin futbolistë, sportistë e mirë, po besoj që dhe të Altini kjo dhe të ndodhë. Por, se e shem Ushica në përgjithësi nivelin e portierëve në Superligën e Kosovës në futbol. Nuk mund të them që kemi edhe portier për te nivelit të ligës tonë, mirë po performanca tyre ka qenë e kënaqshme të disave. Në përbërin e fundit të kombëtarës së Kosovës, ishte edhe një nga portierët e Superligës, Kenan Haxhi Hamza i Dukagjinit.